Përshëndetje të ndërruar të rishikues, jemi së bashku me intervistën e tretë zgjedhore në ekranin e servisit publik të kushtuar zgjedhjeve parlamentare 2020. Komisioni Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit për këto zgjedhje ka për detyrë të ndjekë gjithë procesin zgjedhor, gjithësisht ligjshmërinë e partive politike dhe në rast të dyshimeve ose shkeljeve eventuale të dispozitave ligjore nga ana e partive politike të merr masë për konfirmimin e këtyre shkeljeve dhe më pas t'i dorëzojnë deri tek institucionet tjera për kata se kuptohet ndërshkuese. Mysafiri ynë është antari i Komisionit për Antikorrupsion, Shemshi Sallaj. Mirë se takohu, zotëri Sallaj. Faleminderit për ftesën. Shpresojmë që do të japim një sqarim më të mirë rreth aktiviteteve tona që kemi gjatë kësaj periudhe së zgjedhore të 2020-s. Shpresojmë. Si është roli i KSHP-s në zgjedhjet e 15 korrikut? Roli i një është siç është edhe i roli i institucioneve, disa institucioneve tjera, që jemi në bashkëpunim, të thonë të ndjek procedurën, proceset zgjedhore nga shpalja vendimit për zgjedhje të parakoshme konkretisht këtë vit, për zgjedhjet parlamentare, deri në përfundimin e tyre gjegjësisht deri në formimin e qeverisë. Nga dita e fillimit të shpaljes së vendimit për zgjedhje, nuk lejohet me mjete shtetërore, me mjete buxhetit shtetëror apo mjetet publike, të bëhet fillimi i ndërtimeve të objekteve infrastrukturore, si që janë rrugët, kanalizime, ujësjellës, lartë përqyes e tjerë, si dhe objekteve shoqërore, si që janë shkollat, foshnjoret, qerdhet për fëmijëve dhe gjitha objekte tjera. Gjithashtu, desha diçka të pyetni? Jo. Desha të ndalem fillimisht se çfarë ishte ose jo e lejueshme për partitë politike për në këto zgjedhje. Desha pak të sqaroj një herë këtë fillimin, do të thonë obligimet që i kemi, pastaj do fillojmë edhe tek çfarë është lejueshme dhe çfarë është jo e lejueshme për partitë politike. Thonë se kjo është periudha mos fillimin e ndërtimeve. Ndjetën ko, mos bërjen e pagesave që nuk janë të rregullta gjatë kësaj periudhe, me fundet shtetërore ose përpilimin dhe një kontrate shtesë për punët, përveç në qofë se nuk janë të parapara me programet vjetore të institucioneve, gjithësisht të cilët kanë kaluar, janë caktuar mjete bugjetore me programet vjetore të cilët kanë kaluar në bugjetin e vitit aktual për vitin e ardhshëm, dhe në thotë gjithësisht për 2019 kanë kaluar për 2020-ën, gjithashtu nuk lejohet punësimet të reja, të gjitha punësimet që janë të filluara, procedurat për punësime duhet të ndalohen gjatë asaj periudhe dhe të vazhdojnë pas marrimit të procedurës zgjedhore, dhe në të njështë, vetëm këtu nuk bëhet fjalë për janë urgjente dhe të pa prolongueshme. Në flasim pak ma vonë në brendësi për këto detajet, për konkurset e tjera tjera gjatë fushata zgjedhore, po më intereson edhe publiku sigurisht se çfarë ishte ose jo e lejueshme për partitë politike në këto zgjedhje. Për partitë politike në këto zgjedhje, dhe gjitha aktivitetet që i kanë aktivitetet zgjedhore, nga fillimi procedurës zgjedhore, procesës zgjedhore, dhe fushata zgjedhore, e cilën banë 20 ditëshin e fundit, është që finansimin e partive politike të abojnë konform ligjit, ku ati parashifën finansat të cilët mund të sigurojnë për këto veprimtari, janë nga antarësimi, nga donacionit të ndryshme, qoftë ato në mënirë financiare apo materiale, kurse në qoftë se në mënirë financiare do të jenë të saktuara nga personat fizik dhe personat juridik, ku nga personat fizik është maksimumi deri në 3.000 euro dhe personat juridik deri në 30.000 euro. Gjithashtu, gjatë kësaj periude, parashifen si mjetë financiare, parashifen ose si ndima, donacione edhe në qofë se janë bëdë shërbimet të ndryshme ose shërbimet janë bëdë me pages, por kanë çmim më të ullët nga çmimi i tregut, gjithashtu e pjesë dalimit logaritë si pjesë si donacion nga për partit politike dhe logaritë në finansimin e tyre. Çfarë pune bëni aktualisht ose shqyrtojnë antarët e këti komisioni aktualisht? Aktualisht ne jemi përveç punëve të zakonshme, të përditshme që i kemi me lëndët rregullta, kemi mbikëqyrim edhe aktivitetet e partive politike gjatë fushatës zgjedhore. Dhe në qoftë se ka ankesa për të njëjtat nga partitë politike, për mos për shfrytëzimin e ligjit,
ne veprojmë konform atyre. Kanë mbetur edhe 3 ditë deri në përfundimin e fushatës zgjedhore. A kemi ose jo shkelje, zoti Sadaj, të procedurave zgjedhore? Tani shkelje ka, por nuk janë të asaj përmase siç shifeshin në periudhat e kaluara. Sa do pak shifet që partitë politike deri diku kanë ndërgjeshmërinë rreth veprimtarive që i bujnë gjatë kësaj periudhe. Përveç një sqarim, përveç disa rastve që edhe partitë politike në një çfarë forme i hikin kësaj forme, do të them, bën fushatë zgjedhore, po u hikin atyre rregullave që janë të parapame me ligj, sadopak shkelje që edhe është edhe nuk është deri diku. Për moment kemi deri 3 ankesa nga partia politike Vëmëros. Për çfarë saktësisht bëhen ato? Për shkelje të procedurës për fushatën zgjedhore. Për çfarë? Njëra është për përdorimin e mjeteve, gjithsesi përdorimin e automjetit zyrtar për fushatën zgjedhore, e cila dje kaloi në seancën e 30 ditë që e patëm, ku u morën masa për përgjegjësi ndaj ministrit Venko Filipçe, ministrit të shëndetësisë, i cili veturën e përdor përveç aktiviteteve të rregullta që i ka pas në shtyp, gjatë asaj periudhe shkon edhe në një tubim partiak, ku ajo ishte publike vitin në seancën e djeshme. E keni konfirmuar shkelja? Është konfirmuar shkelja. Dhe më pas kërkohet përgjegjësi nga qeveria për ministrin. Se çfarë do të vazhdoj, se si do shkoj puna, është punë tjetër, por mbas të disa aktiviteteve që i kemi pas, shifë që është një shkelje pa qëllimshme, shkaku se ministri shëndetësisë gjatë kësaj periudhës së Covidit ka shumë aktivitete dhe shkon rreth e përqark gjitha në mbikëqyrjen e gjitha institucioneve shëndetësore, dhe gjatë asaj periudhe ka kthyer edhe në një fushatë ku për këto, për shkaku i hikjes së kësaj, ka shfryzuar gjithmonë veturën, nuk ka shfryzuar veturën zyrtare të veten, që mos bjerën si, mirë po ka menduar se edhe një veturë tjetër që nuk është zyrtare e tija, në fakt është veturë e cila është në institucionin, ashtu që nuk është i qëllimshëm, po sido që tjetë përgjësia, është përgjësia, është i qëllimshëm, apo pa qëllimshëm, është konstatu shkelje, kurse dy rastet tjera u hodhën poshtë, se njëra ishte bështë fjalë për një aktivitet i cili ishte mbajtur para fushatës zgjedhore nga Ministria e Bujqësisë, ku kështë marrë pjesë dhe kryetari i partisë socialdemokrate, zoti Zoran Zaev. Mirë po, ajo nuk përfshin atë pjesën ligjore tonën që ne duhet të përcjellim, po është në ingerencat e Komisionit Shtetor Zgjedhor. Përveç këtyre ankesave që ju dorëzojnë partitë politike, a merrni ju me diçka konkretisht që hetojni në këto rast? Në këto rast, ne nga gjitha informacionet që i grumbullojmë gjatë kësaj periudhe, në qoftë se ka raste që janë në procedurë që duhet të proceduohen gjatë kësaj periudhe, ne hapim lënd jashtë ankesave edhe me vetë iniciativë. Për momentin nuk kemi hap me vetë iniciativë asnjë lënd, po brenda kohës nuk do të thotë që ne nuk do të hapim si lënd të rregullta për këtë periudhë zgjedhore nëse ka pas shkelje. Po ashtu jeni të obliguar dhe të bëni përcjellin e përmendëm në maheret, përcjellin e ligjeshmërisë të financimit e partive politike, të spegojmë publiku në qëfar mënyre përcjellni ligjeshmërin e financimit e partive politike. Si e përcjellni ligjeshmërin? A e keni të vështirë? Vështirë edhe e kemi dhe se kemi. Ne për përcjellin e financimit të këtire partive politike, bashkëpunim me mediat, bashkëpunim me organizatat civile, bashkëpunim edhe me qytetarët. Njëkohësisht ne në vefaqen tonë kemi edhe të shpallur një list për si regjistër i automjeteve të gjitha institucioneve shtetërore që ndonjë individ apo ndonjë organizatë jo qeveritare ose nga mediat e hetojnë që një veturë e tillë është e përdorur për aktivitete partijake, për fushatën zgjedhore gjatë kësaj periudhe,
të ne lemërojnë me fotografi, me momentin e ndodhjes që ne të hapim procedurat të tila. Njëtën ko, partit politike janë të obliguar nga fillimi i procedurës zgjedhore të kryojnë logaritë të transakcionit, apo stafat vetëm për periudhën zgjedhore, ku ati në përmes asaj do t'i pranojnë të gjitha donacionet dhe të gjitha mjetet tjera financiare që do t'i përdorin për fushat, ku në atë theksohet saksisht se kush donon, është person fizik, është person juridik, është ose ndonjë shërbim tjetër për partitë politike, dhe të njëjtat në periudhën 10 ditore nga fillimi i fushatës zgjedhore, janë të obliguar në ditën e nimitet të sjellin raport financiar. Tani më përmisoni nëse jam gabim, me 3 korrik, nëse nuk e boj, partitë politike duhet të kishte dërguar raportet financiare të financimit të raportet financiare të partive politike për 10 ditëshin e parë të fushatës zgjedhore. Më tregoni sa parti politike e kanë kryer këtë obligim e kanë kryer deri tani, në fakt deri në periudhën e zakonshme, 10 parti politike, që janë gjitha partitë politike parlamentare dhe që kanë atë hapin për pragun për të qenë në parlament, kurse disa parti që nuk kanë sjellë raport janë partitë shumë të vogla që nuk kanë as antarësi shumë të madhe që... Po pse si përmendni, cilat janë ato? Po tash nuk e kam listën e emrave, po janë, do të thënë, kryesisht partitë politike që janë në fushat, që janë më serioze, që kanë deputet në parlament që kanë pas edhe që kanë pretendime për të pas, ato gjithë kanë sjell. Nga të gjitha dhënat që keni në dispozicion në këto raporte, a janë të mbuluar mirë partitë politike me financimin e partive të tyre, dhe apo ka elemente që her pas herë ju lënë për të dyshuar ose hetuar? Për momentin, si pas gjitha të dhënave, partitë politike janë të mbuluara, me gjitha aktivitetet që i bënë. Nuk shifni diçka brenda? Nuk shofim diçka, po brenda kohës në gjitha ato raportet financiare do t'i analizojmë dhe do të shohim se ka pas ose nuk ka pas shkelje të tilla. Ku në atë do shife se, shembull, se çfarë do shohim në ato raportet? Do shohim individet që kanë donuar deri në 3.000 euro si persona fizikë. Do të marrim të njëjtit, do të bëjmë, kemi bashkëpunim edhe me drejtorinë të ardhurave publike, ku do shohim se personat të njëjtë a kanë mundësi që të donojnë aq mjete, apo është ndonjë thjesht ndonjë shpërlarje parash nga ndonjëri ose ndonjë ardhje e pa identifikuar. Deri kur janë afatet të kohore për të mbledhur të gjitha informacionet nga institucionet përkatëse? Po, këto partitë politike kanë, më thënë, 10 ditëshin e parë, të sjellin raporte e 10 ditëshin e dytë. Jo, për të hulumtuar ju në për hulumtuar ne në për institucione, mas ne i kemi si procedura të regullta të lëndve që do të hapen pas zgjedhjeve. Në bas të ligjit për parandalimin e korupcionit, je përmendet dhe ju majeret se prej datës të shpalljes së zgjedhjeve deri në mbarimin e tyre është rreptësisht e ndaluar që nga ana e drejtuesve të institucioneve shtetërore, fondacioneve, shoqatave, aksionare etj. Të prezantohet çfarë do lloj punimi ose inspektimi të investimeve kapitale që ndërtohen me mjete buxhetore. Si paraqitet gjendja pasi që Komisioni për Antikorrupsion e përmendën pak më herët se bën hetime edhe në këtë drejtim? Më detajisht kështu, ne partitë politike sadopak nga njëra anë respektojnë. Dhe një respektojnë këto masa, po në anën tjetër ne shohim gati se çdo ditë që bën inspektime të aktiviteteve rreth ndërtimit të objekteve infrastrukturore të ndryshme ose shkollave. Kush bën? Inspektimet bëhen nga zyrtarët partiak të nga udhëheqësit të institucioneve, të cilët ata në një mënyrë shumë si më thon shumë të mirë deri diku në thojza e kamuflojnë ato nën ligjore që mos bëjnë shkelje të procedurës. Në formë të tillë se kanë të drejtë bëjnë inspektimet, dalin prezentojnë se ja bëjmë inspektimin e rrugëve, sendeve, por nuk mbajnë fjalime ose nuk mbajnë tubime ose deklarata nuk japin. Edhe pse deklaratat nuk janë të ndaluara të asnjë personi zyrtari ose një personi që është kandidat për të zgjedh, në qoftë se kërkohet nga një gazetar ose prononcohet në media për diçka. Po në tubime nuk mbajnë të tilla dhe
janë disa periuda që nuk tangojnë komisionit shtetëror, komisionit për parandalim të korrupsionit, për shkak se nuk mbahen janë mbajtur ose para fillimit të kampanjës fushatës zgjedhore, që është gjithësisht 24 qershor, ose në periuda të ndryshme që ato kompetencat i ka komisioni shtetëror zgjedhor. Është ideja si ti vetëdijsojmë që të mos dalin në këtë në periudhë zgjedhore. Po vetëdijsimi tash ne me periudhat e caktuara do të hapim edhe lëndë, ku do shohim edhe mollësisht, do të shohim se në çfarë forme duhet bëhet përgjegjësimi, do mundohemi në mes fushatave të ndryshme, kampanjave të ndryshme për ngritjen e vetëdijes tek qytetarët e partitë politike. Do të ndalemi edhe pak te ligji për parandalimin e korrupsionit, po ashtu parashes se gjatë zgjedhjeve nuk mund të bëhen pagesa të ndryshme të mjeteve buxhetore të cilat nuk janë të rregullta. Zotëri Sallaj, si e vlerësoni ju shlyerjen e kartereve pagesore dhe vaucherave për turizëm në këtë periudhë zgjedhor që mban në kohë pandemie? Ne këtë kemi diskutuar dhe kemi një qëndrim rreth kësaj. Ne bëmë analizën që në momentin e shpalljes së kësaj paketës së tretë ekonomike që ishte për ndihmën e për të ndihmuar ekonominë, thjesht më tepër është ndihmesa e ekonomisë të objekteve hotelerike ose kafeterive për shkak të mos punës deri tashme, mjetet u dorëzuan personave që të bëjnë harxhimin tek ato objekte dhe tek prodhimet vendase të shtetit tonë. Në bazë të gjitha atyre analizave, ende pa mos u sjell si paket, ne bëm disa analiza, bëm disa kërkesa se është në ndikim të votuesve, në blerje të votave. Të sqarojnë publikut, a është ose jo? Kjo nuk është ndikim. Se, zëtër Sallaj? Atë jem duke sqaruar. Më e thonë, për shkak në bazë të gjitha informacioneve që e kompletuam, bën është fjalë një si element që mund të ndikohet, ishte se për këto paketa nuk aplikojnë qytetarët ose individet direkt, po thjesht do të merret automatikisht nga të gjitha listat që janë tek agjencioni për punësim dhe të njëjtat do të shqirtohen nga kjo drejtoria për të ardhurat publike për personat që janë në ato lista se deri a kanë të hira apo nuk kanë të hira dhe derisa i kanë të ardhurat personale, dhe më thonë që mos e kalojnë mbi 14.500 atë rrogën minimale. E dyta, si element i ditë që është kiç, që nuk ka ndikim, është ajo se këto mjete, më thonë, nuk përveç asaj që nuk do të ketë aplikime, do të merren të gjithë qytetarët, nuk do të ketë selektim të asaj, këto mjete i finansojnë bankat. Periudha e aplikimit deri tek bankat edhe deri në përfundimin e kësaj pakete ligjore që është një muaj, më thënë nga momenti i marjes e kartelës, do të hargjohen ato mjete, edhe dyta është paketa turistike që janë deri në fund vitit, bankat i financojnë ato edhe nga momenti që bankat do të krijen ato obligim të financimit, do t'i dorëzojnë qeverisë faturat për pagesën e mjeteve se cila bank sa ka harxhuar për këto kartela. Do të thonë qytetarët i marrin këto paret nga bankat. Nga bankat i marrin, kurse qeveria mbas pranimit të faturave dhe mbas pranimit të raporteve nga bankat, se deri sa kanë shpenzuar edhe me gjitha të dhënat e sakta, atëherë do të bëhet pagesa. Do të thotë që kjo si pagesë nuk e rëndon buxhetin shtetëror gjatë periudhës zgjedhore. Mirë po shpërndar në këtë kohë. Shpërndarja është në këtë kohë. Edhe pak një sqarim shtesë. Në bas të qvarit, erdhe deri në përfundim se nuk ka elemente për të hetuar ju si antar dhe më intereson më saktësisht me kanë jeni takuar që ju kanë sqaruar këto gjëra këtu. Do të ne kemi pas takime me Ministrinë e Financave, kemi pas takime edhe me përfaqësues të qeverisë, përfaqësues ekonomik ose këshilltar ekonomik nga qeveria. Në është sqaruar më detajisht edhe si që shofim deri tani shkon procedura mbas sqarimeve. Në qoftë se ka, nuk do thotë që ne nuk do të hapim lënë, në qoftë se nuk brenda kohës nuk ndryshojnë rrethonat ose nuk ka ndonjë shkelje të asaj që është bërë. Disa parti opozitare maqedonëse në fund të muajit maj, nëse nuk gabojnë, i bërën thirrje Komisionit për Antikorrupsion që të hetoj dhe nga kanë ardhur dhe kush i ka shpërndar
pakot ushqimore në qytetin e Strumicët. A hetuat diçka në lidhje me këtë? Në lidhje me këtë nuk kemi hetuar, nuk kemi pas lënd, nga që kemi pas ka qenë periudha të situatës me Covid, kanë qenë periudha ku ne kemi qenë të bllokuar me disa punë. Mirë, po nuk do të thotë që nuk do të hapim, po për moment nuk kemi hasnë elemente të tilla që të hapim procedurë për momentin, që nuk do thotë se nuk do të i shqirtojmë edhe më tutje, eventualisht që fse ka diçka. I përmendëm në fillim se të ndaluara janë edhe punësime gjithë kësaj periude zgjedhore, kur institucionet është, a kemi raste kur institucionet shpallin konkurse për punësim, flasë këtu përveç për atyre që parashikon me liqë si urgjente? Institucionet e respektojnë këtë regullë edhe nuk shpallin, por ka një fenomen që ndodhë në gjitha ciklet zgjedhore, që para fillimit të procesit zgjedhor, bëjnë shpalje. Dhe këtu, deri diku, mund të kuptojmë që ka ndonjë ndikim për njerëzit që do të konkurojnë, se a do të jenë të pranuar, nuk do të jenë të pranuar, që të ndikojnë në votimin e partive politike, por kjo nuk është një regull e shkruar dhe ata thjesht në aspektin ligjor, jenë në regull, më thonë shpalet konkursi për punësim, vijojnë procedurat deri në momentin e shpaljes së zgjedhjeve. Në momentin e shpaljes së zgjedhjeve, pezullohen gjitha procedurat e fillojnë pas mbarimit të zgjedhjeve. Në këto raste, deri tani, për këtë vit nuk kemi pas raste të tilla, përveç rasteve që thamë, raste që keq përdoreshin në ciklet e kaluara të zgjedhjeve, për punësime urgjente dhe të pa prolongueshme, në faktin se çdo kujt ose çdo institucioni me një arsyetim i jepte se e kemi të nevojshme, e kemi urgjente punësimin, në fakt nuk ishte tillë. Për atë në kodin zgjedhor u definua edhe ai momenti, do të thoni, punësimeve urgjente dhe të pa prolongueshme, ku thuhet se bëhet vetëm për zëvendësim, do të thoni, janë punësime të përkohshme për zëvendësim të një punonjësi, respektivisht në qoftë se është larguar për arsye nga puna, ose në qoftë se është ndodh fatkeqësi, vdes ose nevoja e largimit të një profesori ose arsimtari që të vijojë arsimi deri në fund, mos ketë ndërprerje, tonë ato janë raste të definuara dhe janë punësime të E që se prekat këtë temë, shumë shkurt, a vlen këto ndalesit e për zgjedhjen e rektorit të shenë periudit dhe metodi Nikola Jankulovski, a është e vërtet se kini filluar të ketojnë ose kini hapur lënd pikërish për zgjedhjen e rektorit për shkak se është bërë në gjatë fushatës? Në sillin e këtire regulave që të bëtë ndalimi procedurave për punësim, kur është para pa se ka qenë një dukuri masive të punësimit të punësimeve që janë bënë në kohën para zgjedhore dhe gjatë periudhës zgjedhore për përfitim të votave. Nuk është shku në detaje të theksohet se njerëzit e zgjedhur apo të emëruar a mundet në ato periudhë të bëjnë emërimet në përfunksione. Mirë po, ligji parashë që çdo aktivitet i llojit të tillë duhet të ndërpritet, ashtu që për rastin e Nikolaj Jankulovskit, zgjedhjes si rektor, ai nuk ka respektuar edhe hapim kemi hapë, ose në fakt do të hapë procedurë për të shqirtuar këtë rast, edhe dhe shumë se si do të përfundojnë. Ajo që më vjen shumë interesant në lidhje me këtë është se për herë të parë KSHP-ja ka angazhuar vëzhgues ose unë preferoj të them agent në teren për të mbikëqyrur fushatën nëpër gjashtësinë zgjedhore. Tua shpjegojmë qytetarëve se për çfarë bëhet fjalë. Po unë nuk do të kisha thënë me i thirrë si agent, po jam vëzhgues, mbikëqyrës, monitorues të fushatës zgjedhore. Po nga partitë politike nuk dinë se janë ata? Jo, ato nuk janë në mënyrë të fshehtë, ato janë shkojnë në mënyrë të rregullt, bëjnë incizime, bëjnë fotografi, marrin materiale. Kjo në fakt është një aktivitet që na është ofruar nga Fondacioni IFES për të na bë financimin e 20 vëzhguesve në teren gjatë kësaj periudhës së fushatës zgjedhore. Numri i tyre është 20, nga shpalja publike që u është bën, janë pranuar 20, por brenda kohës dy
di vëzhgues për shkaqe të ndryshme janë larguar dhe një është i paraqitur edhe në këtë shoqatër mos për vëzhgimin e zgjedhjeve, ashtu që tash për tash janë 17 në teren. Vëzhgojnë çdo lloj veprimtarie që bëjnë partitë politike gjatë kësaj fushate. Çfarë kanë raportuar deri tani tek ju nga tereni? Shumë shkurt. Ato kanë raportuar gjithë ato se çfarë kanë pa. Thjesht që nga fotografitë për zyrat ose shtabe zgjedhore, që nga materiale që dahan gjatë fushatës zgjedhore, do të thonë mjete, stilolapsa, fletore apo diçka tjetër. Edhe gjitha këto jënë të grumbulluara si informacione ku na, në bazë të raportit financiar që do të ne sjellin, do shohim se a janë të paraqitura si mjete në raportin financiar ato mjete apo janë mjete shtesë të mpambuluar, do të thonë mos ketë shkelje ligjore në këtë drejtim. A mund të shumë shkurtimisht të shpjegojmë se sa janë gjobat për mos respektimin e dispozitave ligjore? Por mos për respektimin e dispozitave ligjore, funksionerët, ministrat apo gjitha udhëhecit e institucioneve në bazë të nenit për shkeljet në bazë të nenit 34 të ligjit për padrandim të korrupsionit dhe kodit zgjedhor nenit 8A dhe 8B parashifen nga 1000 deri në 2000 euro në kundërvlerë me dinar. Një pyetje që më intereson, ai vut në përdorim pajisjet e reja në vlerë prej 600.000 euro, të cilat duhesh të ulëtësojnë punën e anëtarëve të komisionit. Për fat keq ato pajisje ende nuk janë të kompletuara dhe të montuara nga arsye që ne hapësirat që duheshim të shpërngulim edhe ndër sot tek sa ditë nuk e kemi marrë, edhe fundit është që ata hapësira që na u premtuan nuk do të merren. Pse? Për x arsye të pasqarueshme, por ne kemi një iniciativë tjetër që edhe qeveria ne ka miratuar edhe mjete për rikonstruimin e hapësirave ekzistuese që janë ku do të bëhet një efikasitet më i mirë i përdorimit të asaj hapësire dhe shpresojmë që kjo do të mbaroj dhe do të montojnë gjitha ato pajisjet. Po ne atëherë më mend se kishit problem me hapësirat e vogla ku nuk mundën pajisje. Ishin hapësirat e vogla, por tash do bëhet rikonstruimi atyre dhe do të dahen në një mënyrë, thonë ka mundësi edhe të bëhet. Që se kemi pas, por bëm një projekt të tillë dhe shpresojmë që pas zgjedhjeve do të kemi edhe një shpalje publike, kurse ato pajisje në janë mëse të nevojshme për funksionimin e mirë mrenda ndër institucional kuadrë të shtetit. Si është gjendja shëndetësore e kolegëve të tuaj që janë të infektuar nga COVID-19, si dhe patët edhe ju raste me në Komisionin për Antikorupcion? Ne kolegët thjesht administrata, do të thonë të sekretariati, po është disa kolegë ishin të sëmur, kurse nga antarët e Komisionit Shtetëror nuk ishte i sëmur asnjë, por me që ishim në kontakt me ata, ne bëm një izolim të disa antarëve, gjatë asaj periude bëm edhe testin, ku me testut kaluam, dolëm gjithë negativ, ashtu që Komisioni vazhdon punën e rregullt. Shumë ngushtë kemi hapësirat për këtë. Ngushtë kemi hapësirat, por kemi një si më thon, një formë se si duhet të funksionojmë dhe të mbajmë edhe distancën edhe të punojmë mirë si duhet. I respektojmë gjitha masat. Kemi mjete dezinfektuese, kemi maska të mbajmë gjatë gjithë asaj kohë. Kemi lartësinë, duhet ta theksoj edhe kjo Fondacioni IFES përveç vëzhguesve që i financon, ne financon edhe hapësirat për mbajtjen e seancave publike, me që duhet të jenë publike gjatë kësaj periudhe fushatës zgjedhore në klubin e deputetëve, ku gjedhe e patëm seancën e parë. Ashtu që shpresojmë që nuk do të kemi probleme të më të tjeshme ose eventuale me COVID-19. Unë ka që pytje pata për këtë intervjist në lidhje me temën në dosë zgjedhjet parlamentare 2020, nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pytur në lidhje me punën e komisionit, urdhroni. Diçka për të shtuar, ndoshta për moment edhe s'kujtohet, thjesht diçka që nuk e thamë ishte ajo se kemi në bashkëpunim, mbrandu në bashkëpunim mes entit për revizion shtetëror, të komisionit zgjedhor shtetëror dhe Komisionit Shtetëror për Parandërimin të Komisionit, po gjithashtu edhe me drejtorin për të ardhurat publike, rreth verifikimit të gjitha raporteve dhe për të ardhurat e personave që kanë bërë donimin e mjeteve. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës zgjedhore në TVM2. Faleminderit edhe juve për ftesën. Të nderuar të rishikues, faleminderit që na ndoqët dhe
qëndroni me programin në vazhdim.